Kthehemi në studio, edhe sikundër ndoqët nga spoti, sot në mbrëmje në orën 23 që emisioni Prizëm, i kolegut Aleksander Furxhi, ftuar i tij i sotëm, është ministri i punëve të jashtme, zoti Ditmir Bushati, në studion e kolegut Aleksander Furxhi në një intervistë gjatë rreth gjithë sferës diplomatike, si dhe çështjeve të integrimit. Ministri Bushati do të flasë përpara gjitha pyetjeve të zotit Furxhi. Sonte në mbrëmje në orën 23. Mirë, jemi në studio. Kam nderin të prezantoj një zonjush, kolegte mi, është regjizore Elma Doresi. Faleminderit për prezencën në studio. Faleminderit për ftesën. Nuk besoj se bëra gabim në etiketim, një emër i çuditshëm, interesant. Regjizore pranë teatrit Metropol Tirana, ka udhëhequr disa shfaqje. Kam mikun tim, njerësh bashkëpunëtorin e kahershëm të shumë viteve. Sot është këtu dhe dikush në lart në pult është Lorenz Skaja Lenci, unë i thash shpesh regjizori i emisionit, regjizori i kahershëm i Skanerit, por njerësh ndoshta ju nuk e dini është aktor, ndoshta them unë sepse ka dalë në shumë shfaqje aktor pranë teatrit Metropol Tirana. Leonard Veizi, gazetar, por e thash gazetar në fillim, por në fakt ai do të tërheqë vërejtjen sepse unë do të them shkrimtar në ardhisë fillim. Apo jo? Më e mira është fillatshëm. Më e mira si shkrimtar. Me një do të prekim dhe atem, se pëse... Investimi kam, i vetëm që kam bërë serios. Investimi vetëm serios, se pjesa tjetër është jeshtë pjese puna e përdiqme, do të vime dhe me, do të vlasim e pak më vonë për sportin. Atere, ndalimi pak të këtë atri, do desha dhe një ndërhyrje të ndërë pasherë, që në ardi, edhe pse se pa. Lidhet pak a shumë libri, skena. Njofë edhe të atri, njofë edhe të dymi. Edhe të tuarit. Elma, çfarë ndodh me Metropolin, sepse shoh që ka prurje, ka shfaqje, ndryshe në antipod me teatrin kombëtar, një çudi e madhe. Metropoli është në fluturim e sipër, nuk e di kur do të ndalet. Normalisht dua ta zgjeroj pak edhe më tej, meqense nisëm tek Metropoli, rreth 2 vite në të po punohet me shfaqjet me dramaturgjinë shqiptare. Dhe kjo është një merit e drejtoreshës sonë, Suela Konjari, e cila kërkoj si qëllim për të vendosur këto vepra. Dhe normalisht ka pas një prurje të madhe, ka pasur prurje regjisor nga Kosova, regjisor nga Maqedonia, si dhe nga Shqipëria që janë aktivizuar goxha, mund të thëmë. Përveç kësaj, kemi fluturuar drejt shumë festivaleve, në të cilat jo pak heri me vlerësuar edhe me çmimet para, si që ishte me shfaqje tre mundje në kant, vepër e Ferdinand Hysit, u vendos në Podujev, në një festival ndërkombëtar, ku patëm përballje edhe me vepra rumune, me shfaqje rumune, dhe ne morëm çmimin e parë, shfaqja më e mirë, regjia më e mirë dhe pena më e mirë, dramaturgjike. Tre mundje në kant që së shpejti pak të këtë javë do ta shfaqni në? Këtë javë do të fluturojmë drejt Ferizajit. Ferizajit. Po, është një festival 43 vjeçar. Mendoj se vetë vitet flasim për këtë festival. Më pas, do të vazhdojmë fluturimin drejt Preshevës, dhe është një kënaqësi e madhe për ne që të shkojmë në Preshevë. Dhe? Në Gjilan, në Janar, dhe më pas, që është jam bitort që do tjetë Vjena në Folk Theater. Në Vjenë, Lenci, Vjenën edhe Elma do ta specifikoj, sepse paka shumë jeni brënda një familje, por Vjena është i thuash një nga pjacat më të lartë, a nivelli më i lartë i përfajsimi të teatrove, pak të në ndoshta më i lartë, që unë nuk jam i fushës, por është një pjacë e lartë. Në fillim, desha të falenderoj njërë për prezentimin që më bërë. Tosh. Shio. Era pa që jam regjizori emisionit dhe zbres në studio. Vërtet, Vjena është, mirë tha dhe Elma, është qershia mbitort. Kemi nisur materialet për para një muaj në Moskaboj. Dhe si që kemi ne, hajti nisim njëherë. Ti nisim se të shojim. Të hajtë vërtetën që ishte... Ka kërkuar dhe të shka në vjenë, po okej, okay, vazhdo me Ferizajnë. Dhe kur në ardhë përgjigja pozitive, nuk e dimen. Është, nuk të vjenë shpesh këj fatë dhe këj shansë. Vjena është një shansë, do përbalesh me shumë trupa botërore, europiane, kam përshtypjen. Shkojmë në shkurt, nuk e di se sa mund të rrim, që pak rëndësi ka, por është një dritare shumë e madhe. Kanë shkuar dhe trupat tjera, por ne besoj dhe shpresoj, dhe me shfaqjen që kemi, me regjizorin, me gjithë trupën, nuk dalim pa çmim nga Vjena. Nuk dalim pa çmim nga Vjena. Shiko, se këto festivalet e tjera, i kemi marrë çmimet. Ashtu si shtatë edhe juve për teatrin Metropolit. Po.
premier pas premier, çmime pas çmime. Në fakt ndodhi ka ndodhur edhe një çudi e madhe, që do thotë, emri i Teatrit Metropolit ka shkuar në Vjenë. Dhe mbas do të duken pak, do të thonë, mendje madhe, jo. Mendje madhe, po nuk dua ta përdor këtë shprehje. Vet Vjena ka kontaktuar me Teatrin Metropolit nëpërmjet emailit ku e shprehte dëshirën për të bashkëpunuar dhe që kishte dëgjuar për Teatrin Metropolit nga Shqipëria. Qartë. Dhe më pas ata kanë ardhur vet personalisht në Shqipëri, në Tiranë, që janë takuar me drejtoreshën, kanë marrë DVD-t e shfaqjes, fotografitë, sinopset, CV-t dhe më pas kjo procedurë ka kaluar nëpërmjet një bordi, të cilët kanë bërë përzgjedhjen. Pse është remontja në kant? Jo se ishte më e mira e Teatrit Metropolit, por tematika që ato të përdornin në tematika që kishte festivali në Vjenë, që ishte tema social-politike, remontja në kant përshtatej më së miri. Dhe do të interpretohet natyrisht në shqip. Po, në shqip, por teksti është kërkuar tashmë për dhe me kufje dhe ndoshta me si do të përcillet me titra në gjuhë anglisht. Do të përcillet Teatri i Vjenës si ka gjitha kushtet për... Nëse, absolutisht, me një farë mënyre në artë të pak në shikon, të je pjesë tjetër, në artë, prapë është libri, po këtë jeshtë skena, edhe ndoshta publiciteti vjen më shumë këtej, ne e folëm pak edhe gjatë ditve, është më ndryshe. Unë i kam ndikur, do të nga të pak të shfaqe që nuk kam ndikur është kjo fundit, në Teatrin Metropolit kam qënë përgjithsisht, do të thënë dhe... Prezent. Më përqenë se është larkë skematizmit në gjitha, në shumë rinor dhe trendi, si teatr, dhe publiciteti merë tjetër spondo, gjithmonë kërë është shfaqje. Se sa libri, se libri është pak me janë eksuar. Më ndryshe. Por, qëfar ndodhë, realisht, kjo është një sukses që do të konkretizohet dhe finalizohet në Vjenë, me shpresën si kundër tha dhe Lenci që nuk do dalim pa gjë. Pa mërësisht se, unë e vlerësoj modestin e ti, apo entuziasmin... Unë mendoj njërë, parpra kishë... Lorenzo dhe të tjerët, bashkë me mua duhet përgatitemi fort. Fort. Si fillim, po. Kjo do t'ju pengoj nga kalendari vjetor këtu, ka një lloj mënyre? Kam përshtypjen se do jetë pak e vështirë, në çkuptim. Pritet që ne të nisim provat në një tjetër premier, me një vepër tjetër shqip. Dhe normalisht do të punohet me dy vepra paralelisht, po. Do të jetë pak e vështirë, po. Jo e pamundur. Jo e pamundur. Ne kemi bërë shumë të pamundur atë mundur. Kësa radhe të flenë dhe në teatr. Absolutisht. Me gjitha të duhet flerë lënë që këtu njërë në televizion, teatr bëgjdoj pastaj, ose anë asilta, ose anë asilta. Me gjitha të... Shko, Gerdi, tu duhet a këtë krevatin e ka dy të atë. Absolutisht po. Kam po që kam marrë për atë. Shko, tremëndjen anë kanë vjen pas dy apo tre sukseseve të më pashme, nuk duhet t'i lë pa përmëndur, me bashkëpunimin me regjizoren me Elmën, si që ka qenë 14 vjeç dhëndër, si që ka qenë Karnavalet e Korçës, si që ka qenë Funny Money, në të shmëndur pas parave, janë tre projekte shumë sukseshme dhe e fundit ka qenë Trimëndin Ankant, jo pa qëllim i përmënda, sepse vërtet, po të përmëndin për shumë 14 vjeç dhëndër, kanë qenë rrëth 30 apo 32 shfaqe, me publik plot, biletat shqitura total. Kjo ka një të më thënë shumë të madhe. Nuk ka pasur një publicitet shumë të madhë që thuash neve në televizion. Ka qenë ai Chelsea, që e ka gjetur Elma bashkë me neve, Chelsea suksesit, që ka mbushur atë salë. Natyrisht edhe Trimëndin Ankant, ne kemi vënë vetëm 7 shfaqe, rikthehemi... 7 në Tiranë, 2 në Vlorë, 2 shfaqe në Vlorë, dhe publikun e Vlorës. Dhe pastaj me festivalet, që si mbaj mund sa festivalet sa shmime kemi marë, se kemi marë shumë. Kjo, mi gjitha të, ajo që duhet të teksoj është fakti që gjithmonë skuadra e ka një trener, nëse do të tek një paralele me sportin dhe një, me të vërtet, një merit madhe, unë e kam përmëndur, ka pa tjetër titularja institucionit. E pra, po, ke sportin është në negociata për të njërin, këtu s'ka negociata, ne kemi. Në mirë, trener është të njështë fajnë, ka skuadra kënjare. Po, kam fajnë, ka se. Nuk kam as pak merit në veprat shqiptare, dhe më thënë, njëri u që nga këtë gjë brënda Elmës, për të vendosur vepra shqiptare, ka ishëm pikërisht drejtoresha Suela Konjari. Në një takim me të, tha që ka vendosur të flasë Shqipë. Atërë u mora qantën dhe thashëm falë, për mund për vepra shqiptare nuk jam. Nuk je? Jo, shikoje, mund të ka vepra këtë gjatë bukura, mund të shikosh, mund të qeshë diçka, mund të nga cmoj. Dhe pasaj me njerë, Pola, bëra një takim me aktorët, moralistën e veprave shqiptare, dhe unë duhet falenderoj atë, sepse unë tashmën, unë kam dërmënd të tikë nga veprat shqiptare, të paktën edhe për tisa vite. Edhe nëse të vjen ndonjë telefonat nga Teatri Kombëtar?
Apo teatri kombëtar është tjetër pjesë. Po teatri kombëtar është. Jo, nuk mendoj se të bie kaq poshtë, po sa të shaka. Shiko. Them nga teatri Vienës pse. Nga teatri Vienës. Megjithatë, okay, e kuptosh, është bësh të batut janë pranueshme, por ku rihni më shumë Elva tek te komedia apo tek pjesa tjetër? Shoh që më shumë vini vend sken komedit. Komedit zez. Komedi zez, që do të thotë, më shuaj kurishin. I ka të gjitha ngjyrat. Siç ishte kjo. Siç është tremendë në kamp. Është komedi zez. Aty edhe i qajt, edhe i qeshët. Më pëlqen gjithmonë do të ta mbaj publikun, pavarësisht se mund ta argëtoj në pjesën më të madhe të kohës, në fund edhe jep një goditje. Jep një goditje në fund. Natyrisht ndodh kam përshtypje në momente të veçanta që nuk në shfaqje të veçanta që nuk të mbush shfaqje. Kjo ka edhe ato faktorët sociale ose rrethanat e përditshme të aktorëve. Ty nuk të mbush pavarësisht se të shfaqje transmetohet, okay, ose bie në nivel, por nuk të mbush në ato performancat që ti do. E hapit që unë shikoj shfaqjen time çdo ditë, nuk qëndroj asnjëherë larg saj, dhe çdo ditë për mua është sikur unë e shoh për herë të parë. Dhe kam një kënaqësi të madhe. Tashmë te 13 në kamp, fal drejtoreshës përsëri, u bë mundur që për herë të parë unë të dal në publik duke e shiuar shfaqjen si publik. Pati ato të vetës. Impaktin e vet. Impaktin e vet. E ka pa vetën disa momente, isha kati të qohesha, ose të bëja ndonjë reagim kur shikoja diçka që nuk shkonte. Na mbaje. Nga i momenta, ne kam vendosur të asho në rjesht të fundit. Absolutisht, është i puna e presidentëve në stadiume që nuk e ruajnë do të ruan, o do të qohen qajnë arbitrin, ose duhet në bashkë qik ti arbitër s'ke, e keme këta, apo jo? Ose varet. Ose varet, por densiteti sezonit lëndës, do parashikon të këtë mbi 2-3 shfaqje, 4, nuk e di, thjesht në numër. Se di, ti marim gjëhet me radhë gërt, më presim... Ti marim gjëhet me radhë, presim projektin e ri që shpesoj të fillojmë shumë shpejt, festivalet të cilat do naftojnë dhe ku do shkojmë, ku do vendosim të shkojmë, të shkojmë, të mbarojmë dhe të kryejmë Vienën, pastaj flasim. Pastaj flasim. Pastaj flasim. Viena është prime time edhe objektivi kryesor. Objektivi kryesor është tek ja, është vërtet. Tuneli në fund fare. Thash është një shans dhe një dritare që nuk të vjen, është fat. Me Lencin nga biseduar dhe ka filluar të përjetoj që tani me shumë satisfakcion erë pasere dhe e përmënd shpesh, sa që aneksohet edhe spostohet edhe vëmëndja nga shfaqjet kryesore, po dhe e konstatoj që ka një afekcion për atë që ndodhi, do me thënë, dhe dashur pa dashur, me dhe në modestia s'ka vëndu, po është ndjenë dhe një loj krenarie profesionale. Unë mendoj se për këtë lajmë, kam përshtypjen që duhet jetë diçka më e madhe se tek Teatri Metropolit, që do të thotë, këtë kënaqësi duhet ta kemi pothuajse ta shpërndajmë në të gjithë, sepse edhe neve do të shkojmë si përfaqësues të Teatrit Metropolit, të trupës së Shqipërisë. Të trupës së Shqipërisë. Dhe kjo normalisht është diçka për të festuar më edhe jashtë Metropolit. Ne kam përshtypjen që një sfidë juaja personale është se do të jeni edhe të monitoruar çfarë, qoftë nga kolegët e teatrit madh. Sepse aty është një monitorim, është një sfidë brenda vetes, që shikojmë ose, shikojmë, kemi një provë ndërkombëtare, duam të erim mirë për dhënë dhe një mesazh, dhe një sinjal, shikojmë, jemi dhe ne. Pavarësisht se jemi një shkallë tjetër, po jemi dhe ne. Kjo është më tepër se sa po thatë, jemi dhe ne. Jemi dhe ne. Shikoj se jemi dhe ne. Dhe një herë pas here. Mos të edhe se kam instruktuar unë të thotë fjalët. Po. Jo. Jo më disa. Të disa. Shikoj. Në këtë pavarësisht se ju keni marrë një lloj një lloj feedbacku nga ata që vinë dhe shojnë shfaqen, dhe unë po bëj një mea culpa, nuk kam ardhur shpesh, por për shumë arsye dhe për shumë rrethana. Shfaqja e fundit që ka parë Gerdi ka qenë fani më. Do mundohem t'ju korrigjoj, por fakti është që kjo është shumë e rëndësishme që ekziston edhe sfida, stresi që jeni të monitoruar. Sepse është ndeshje ndërkombëtare. Ndeshje ndërkombëtare. Apo jo ne. Po shohim se do dalë Shqipëria. Është ndeshje ndërkombëtare, e presim Shqipërinë, po do të luajnë edhe këta në teatrin e Vienës shumë shpejt. Do të shohim edhe Lencin. Edhe Lencin, ku do të shohim teatrin e Vienës? Çfarë impakti jep ndryshe nga pulti tek skena? Më bëri përshtypje, jam kurioz, Lencin ndodhet këtu, po kush është lart? Lart i ka marrë pas mirë të besuar pa më rase. Kur piloti automatik quhet në këtë rast apo të ketë. Megjithatë, kam çuar dhe i falenderoj. Megjithatë, stafi është perfekt dhe natyrshëm, ndodh që në një aktorit marri edhe profile tjera dhe shpun shumë e bukur sepse ndërlidhet, por rëndësia dhe prioriteti jepet çdo misioni, si lart në pult, në regji,
ashtu edhe në sken, duke dhënë respektin e duhur prioritetin çdo impenjimi. Nard, do të ngacmoj prapë, nuk do të largosh, kohë kemi po. Edhe për parantesë, më pëlqen që Elma paraqen dashi veprat shqiptare. Themi se mbase na jepet mundësia edhe në të tjerë. Absolutisht, kemi goxha vepra shqiptare që po ti futesh, ti lezosh, nxjerr perla, nxjerr gjëra shumë të bukura. Absolutisht. Elma e ka marrë këtë rrugë. Për momentin mund të kem lexuar 13 vepra, që do thotë ky lexim ka filluar rreth muajit gusht, dhe nga 13 vepra që kam lexuar, 4 i kam ndarë. Po. Janë arkivin tim. Në arkiv. Nart, çfarë ndodh me librin shqiptar? Këtu i folëm për teatrin, ka një feedback, ka një publicitet më të madhë, ka një diçka shof që kam të drejtë unë, ju keni botuar së fundmi, botimi fundit juaj është Orgji në famullin e atë Ludovikut. Orgji në famullin e atë Ludovikut, që futet më shumë tek? Thriller psikologjik. Thriller psikologjik. Dhe ajo që unë desha të të ngacmoj, duke lidhur dhe me librin, po, duke lidhur dhe me librin, ajo që desha të të ngacmoj, faktin që ka një lloj skepticizmi tek pjesa shqiptare të shkruarit dhe vrapojnë njerëzit tek për të bler ata që konsiderohen si bestseller. Unë të them që në bazë viteve 90, edhe lezuesi u bë skeptik, sepse gjenerata e vjetër e shkrimtarëve dilte nga komunizmi në tranzicion dhe pati një lloj organizimi, të themi, domethënë me frymën e re. Të paktën 10 vjeçare kemi humbur në këtë drejtim, që do të thotë që patëm vepra përgjithsisht të dobta. Lexuesi shqiptar humbi vëmendjen ndaj shkrimtarit shqiptar. Mbas viteve 2000, kështu do datoj unë, filluan po e merrin veten të gjithë. Edhe brezi më i ri ku futesh edhe unë, edhe brezi tjetër po jepnin vepra. Ndërkohë them që vazhdon ky skepticizëm. Vazhdon tek lexuesi. Me hopë me fjalë njërë mirë, njërë keqë, po panajiri është aji që vërteton shumë gjëra. Panajiri që kemi të ashtë në nëntorë, besoj se është kulminacioni një viti. Panajiri që është matësi kryesor për... Po besoj se to. Po, në një pytje personale, qëfar do të... Si do bindem unë ose dikush tjetër që unë do të shkoj të marrë librin e Nardit, të Eneas, të Elmës, të Gertit, dhe më thënë që janë shqiptar? Unë do të... Në kërë asë sot jemi në fushë në kohën e publicitetit. Pamtamet në televizor nuk të lenë dhe t'i shkon e merë atë që të ofronë televizioni. Unë mendoj që duhet të marë atë që më ofronë kritika. Njërës specializuar cilët drejtojnë publiku, në më thënë që shikoni se ka kështë kjo loj vepre, përveç këtyre. Televizion, këtu jemi, kam 20, më shumë se 20 vjetë që mere me këtë punë dhe e di mirë tregun, shpesh në jepen dhe vepra jo shpesh rëndë shumë bila, jo të dinjitoza. Serviren? Po, serviren, dëshin, kush ka mundësi për të bërë publicitet shumë? Juve jeni gjithmonë në pritje që dikush të trokas, po vetë inisiativa nuk ndodhë në kraun tjetër që shkosh të qoftë edhe të një titular e institucionit e atri, që ka unë kam këtë vepër, a janë mundësi që ju ta jetën të përshtasin skenë këtë gjë? Kjo ka qënë defektin. Po. Juaj, për them ju në tërësi, thëmë. Në tërësi dhe projnë, në gjithë, thonë, trokasin me fjallë, unë e kam patur këta ishë, dhe me thëmë, unë shkoja me idejnë që në zora veprën është në librari, kush doj të amari. Êshtë ti është personalje që të kënë zirë botimin edhe teston të regun me papa nga të smuar asë i pjesë tjetër? Unë asë e testoj të regun, kjo është dhe tyre shpizë bëtusa, normalisht. Të marrë, dhe me thënë, informacion nga shpia botuset, e cila ka halkat e dura, dhe me thënë, ka institucionin, është institucion vetë me i fjallë, dhe ka halkat e dura për të menagjuar librin, për të marrë vesh ku ka vajtur, si ka vajtur, sa është shitur, unë vetë nuk e bëjtë të punë. Oke, shkojmë publicitet dhe këtemi pas pak. Duke filluar nga data 1 tetor 2013, në shkollën Nobel do të zhvillojnë kurset të matematikës për maturën shtetërore në ndrejtimin e profesorit të shkollës Nobel, Agron Babamusta. Transportin zonësve do të sigurohet nga shkolla Nobel. Të interesuarit të kontaktojnë në numrat e telefonit 06920-994-30, 06890-350-72. Yeah!
Shkolla Nobel është shkolla e së ardhmes. Por do bëjmë kur të rritem. Shkolla Nobel ofron studime nga sistemi parashkollor deri në klasën e 12. Sistemi parashkollor ka një program të veçantë duke përfshirë gjuhën angleze, dancin, notin dhe sportet të tjera. Dashuria për dije. Regjistrimet kanë filluar. Nart Ludovikut, një roman që ka një subjekt në artin aspektin e... Më shumë policor, do thosha. Policor. Edhe psikologji kam. E marrë spunto në njarje respektive, si është në mëshu? Absolutisht, gjithë shka është thriller, e punuar në laboratorin e shkrimtarit. Thjesht, vetëm kaq? Vetëm kaq. Asgjë tjetër? Shka është, në thonë, në subkashkencën. Në aspektin e gazetës, ju jeni pra në gazetës Shekulli, qëfar ka sako ju zë, apo? Gazetat zë shumicën dërmuset kohës. Të kohës. Unë jam i detyruar të punoj përgjithsisht me fjalë në atë që quhet orar pushimi në orarin e punës. Ju mbuloni një rubrikë dosier, ju flisni për një të kaluar ose merrni persona që i referojnë një të kaluar, fenë një të kaluar. Keni menduar një moment që gjithatë arsenal ose bagazhi intervistash ti përmbledhni një libër? Nuk kam menduar. Jo, kam menduar, por nuk dua ta bëja atë. Pse nuk doni ta bëni? Kam qenë, domethënë kam të paktën 30 vjet që punoj për të qenë shkrimtar fiction. Nuk kam asnjë lloj dëshire të merrem me gjëra historike. Kjo e tham, është punë. Unë bëj punë caktuar, këtë më ofron redaksia, këtë kam bërë unë. Në përgjithësi kam dashur të jem gazetar kulture, por s'është se më kanë afruar shpesh. Okay, është si zgjedhje të profilit të ndryshme. Më ka ecur më shumë. Marr rrogën për atë punë. Që ti mbletë të them që 35 ushtarak kanë thënë se si u vra ose se si u vet vra me Shehu dhe dalën në përfundim për momentin jo. Ajo është thjesht një selection. Po, megjithatë, ju më zoti ti jeni 70 vjeç mbas se do t'i futem. Sa ndos kjo shefe, më thonë za regjizore me që duke respektuar staturën mos. Po. Sa ndos ky fakti i rakordimit të një shkrim të një vepre shqiptare për ta hedhur në skenë. Ndos që duhet të trokasin apo? Kjo është një keqardhje, të paktën unë në të tillë forme e shikoj. Që do të thotë? Jo pak raste, më ka ndodhur gjithë provave, ka trokitur dera e teatrit dhe kanë ardhur vetë dramaturg, shkrimtar të cilët kanë sjellur veprat e tyre. Dhe mendoj se duhet ndodhi totalisht e kundërta. Ashtu siç ndodhi që unë kontaktova vetë me autorin Ferdinand Hyssi, do kontaktoja edhe me Spirit Shomorën, siç e lutem. Nëse normalisht, kënaqësia ime është të shkoj unë tek autori dhe autori të vitë ku mua. Por ndodhë rëndomt ajo, siç tha edhe zotria, më përpara publiciteti, ndodhë rëndomt mos informacioni tek publiku. Edhe tek ju direkt, nuk është një faj. Ndodhë që unë të mos e shoh në një moment. Kam përshtypjen ndo njërë në ardi unë do të fajsojnë fojnëza, jo ju personalisht, po komplet sferën tuaj, sepse në fund fundit iniciativa ka fryt. Troket, në fund fundit nuk është një, nuk është aspak të turp, trokasë, shikore, unë kam, ja unë do të është që më nduri pavioni tre që unë them që mund të ajet në skemë, që është ti dhe. Të që kopertina që nga interesante, lënë të mere, se është i përket edhe sferës tënde. Nëse i qëpënduri pavionit 3, në tjeshtë për batut, por që në paktën, shiko, për të bëj një këshu për te i kësajt, Nardi, surpriza e natës fundit, tre romane dhe tua, Lëfimi, apo i qëpënduri pavionit 3, me ajë sa ti percepton teatrit, kush do t'i shkonde më shumë skenës? Që nuk po bëj fare negociatori. Të pak nga 90% e lexuesve, domethënë, të dy veprat e fundit janë shumë afër skenarit. Afër jo dramaturgjisë, mbase jo shumë për skenën, por më afër kinemas. Për filmin. Më afër kinemas është. Po në panairin e librit çfarë ndodh? Ka interes shumë të madh për shikimin e termometrit, me fjalë që ti e kupton domethënë sa do të shkojë kurva, sa do sa vetë amplituda. Në panairin e librit. Po do të jesh i bindur që aty interesi është i jashtëzakonshëm.
sepse shoh njerëz deri në shtresa shumëta që planifikojnë edhe të shkojnë atje. Është institucion që unë pres me, domethënë, ato 4 ditë, 5 ditë para ajrit i pres me qef të madh. Është un po e them çfarë do të zhvilloj pazari, po një pazar. Janë shumë domethënë libri. Pazari libri. Është ka qefin e vet. Domethënë të futesh në ambientin e librit dhe do të vijë era libër, nuk e di, unë kam shumë për zemër këtë punë. Dhe nëse trupa teatrale e Metropolit do të shkojë në Vienë, çfarë ndodh me ju domethënë, se ka panajire edhe ndërkombëtare të librit. Ne, nuk e di, thashë se e kisha fjalën si gazetë, duhet të shkruaj gazeta. Jo, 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 duhet të shkruaj pak për turp. Në libër shpirt botuese respektive, pa përmendur emrat, kuptohet që do në qofse Metropoli do të shkruaj dhe ka një shfaqje në vend të konfirmuar që është si thua prova e jetës, çfarë do ndodh me librin ose me autorin, se ka edhe panajire ndërkombëtare libri. Po. Ku edhe Shqipëria në redaktor shqiptar. Ka një panajir ndërkombëtar që është i Frankfurtit, por Shqipëria është pak e përfaqësuar. E përfaqësuar. Me fjalë më saktë në fillim e ka qenë më e përfaqësuar. Tash vitet e fundit unë nuk dëgjoj fare që të shkojë në një shtëpi, më sa duket është ose ka rënë interesi. Ndërkohë ne jemi, domethënë, panajiri i Tiranës më i madhi i Prishtinës, i Ulqinit, i domethënë janë edhe disa, po që futemi në tretat shqiptare, domethënë i Shkupit, janë disa panajire libri që bën në Ballkan, po e themi. Libri në Ballkan. Në Ballkan, po çu ndërkombëtar sigur larg kon duket. Nardi, ky është punimi i fundit, Origjin Famullinat Ludovikut dhe kam shumë se 3 javë që ka dalë. Jo më shumë se 3 javë dhe do bësh një pauzë, një pit stop për momentin sepse kjo është vetë çështje fantazie apo. Në dy libra datuan për një vit e gjysmë, më fjalë pa të thënë drejtën ja bëra dhuratë vetes në rastin e 45 vjetorit. Tim, tash çfarë bëj vetes dhuratë? Edhe 100. Edhe 100. Edhe kjo më shumë si promovim libri. Po në pak ditë më fjalë, pasi kisha moshë 45 vjet, jam i kënaqur, po nuk e shkruaj aty, kanë po ja bëroj vetes. Nuk e shkruaj. Çfarë i bën dhuratë vetes ti Lenci në përvjetorin tënd, sepse un po të pyes Piron, do të më thotë një përgjigje, po mbasi të mbaroj transmetimin. Me gjitha të okej, mirë, për para se të shkojmë të flasim për sport, ju nuk do mërziteni, se edhe kombëtarja është shumë e bukur, në ditë në njërë edhe me bluzën e kombëtares e mund dini stadium, sepse të... Edhe me grim shkoj. Edhe me grim, pa tjetër. Shkojmë në një hapsirë muzikore, do ju servir pak Koçante, është një aktor, një këngëtar shumë i madhë, pak momente nga Koçante dhe kthehemi në studio, të flasim me neam për sportin, po dhe me suarit e tjerë, sepse jemi tek tryeza, ose tek menuja, art, kulturë, dhe tek si sport. Më në fund merdi ditat të qazë për sport. Edhe për sport. Se vetëm regjimë Koçante dhe slanër. Kthehemi. Quante storie ho già vissuto nella vita e quante programmate, chi lo sa, sognando ad occhi aperti, storie di fiumi, di grandi praterie senza confini, storie di deserti, e quante volte ho visto dalla prua di una barca tra spruzzi e vento l'immensità del mare spandersi dentro e come una carezza calda illuminarmi il cuore e poi la neve bianca, gli alberi, gli abeti, l'abbraccio del silenzio colmarmi tutti i sensi sentirsi solo e vivo tra le montagne grandi e i grandi spazi immensi poi tornare qui, riprendere la vita, dei giorni uguali ai giorni, discutere con te, tagliarmi con il ghiaccio dei quotidiani inverni, no, non lo posso accettare, non è la vita che avrei voluto mai, desiderato vivere, non è quel sogno che sognavamo insieme, fa piangere. Eppure io non credo questa sia l'unica via per noi. Se stiamo insieme ci sarà un perché e vorrei riscoprirlo stasera. Se stiamo insieme qualche cosa c'è che ci unisce ancora stasera.
mi manchi sai, mi manchi sai. Mirë, vazhdojmë në studio, edhe duke bërë një lloj kolazhi me hitet italiane që në fakt ndoshta mund të marrë ndonjë kështu akuzë në thonjza për servirjen e një menuje italiane muzikore. Ka qërë kur ka filluar emisioni? Po në fakt se bukur. Nuk është mangë dot. Jo unë, po kushdo që tishte nuk është mangë dot, ka apo jo Spiro? Është një menuje... Unë jam tifoz i parë, plëbët. Tifozi, parpo, mirë, ka dhe një, ajo që mund të quhet, nese, çdo brez moshe, po dhe italianet kanë hitë aty, janë nuk është pak nostalgjik. Nuk është problem nostalgji, është problem... Jo, bukur është e bukur, kultura italiane është... Muzika italiane? Më pëlqen, për shumë, unë jam... Mirë, po flasun në aspektin tim, më pëlqen, Lucio Dalla për shumë. Këndi Lucio Dalla, se shumë bukur. Edhe pse nuk është brezim. E që dhe në tamë, absolutisht. Sepse janë me të vërtet kryvepra dhe absolutisht parplat, apo edhe muzika tjere që i përkasin për të italisën janë edhe hite. Ne o t'i përcjellim, sepse mëngjesi vazhdonë, pa fund, është një sezon i gjatë. Por... Po mirë, qitë morën kafe, me rizori sot dhe i kafe. Atë qarë masë të kërës. Edhe kjo është një vredje, do të mbaj shnim të libri për shtypjeve. Që e kemi për te i kamerave. Mirë, e nea luaj me Zvicrën. Luaj me Zvicrën edhe me Qipron pas disa ditësh. Edhe me Qipron, ndeshjet cilat nuk kanë presionin e takimeve të pashme. Nuk kanë presionin e takimeve të më pashme, se kyqi, ndeshjet kyqe pra që ishin ato përballë Slovenisë edhe Islandës, që priti këthese madhe, dështuam. Që është realitetit. Dhe to, dy sfidat e arshme për batë Zvicrës edhe Qipros, nuk është se do sjedhë në një rësit madhe. Thjeshtë futbolit të luajtur. Sfidë dhe brënda në qepan Stafa, si kundër e thamë, 11 tëtor, ora 8 e gjysëm, Shqipëri Zvicër, dhe Bjazi ka grumulluar, ka nxjerë listën e emrave, ku bashkë, si kundër, ishim edhe të hënën në konferencën e për shtypë pranë federatës. Një analizë e shkurtër e cili trajneri italian i bëri gjendjes aktuale të kombëtares. Me gjithë kam përshtypjen që e ka diku tjetër, postohet diku tjetër vëmendja, sepse nuk ka mbyllur akoma punët me veten, pa pasi që ka dhe ndeshjen. Po, mbeten edhe 8 ditë nga skadimi kontratës së De Bjaz kontratës aktuale. Në publik të paktën Zoti Duka dhe tekniku De Bjazi të shprejnë optimizë, më thënë, për të vazhduar kontratën edhe një dy vjeçar tjetër. Si që më duket në në rogo, si kërë shumë e lërgjit. Por që prapa kuindave nuk ka pasur takime, ose si temi në dakordësira për arsye, sepse De Bjazi kërkon një rog më të lartë nga që ka, dhe federata nuk ka mundësi të ambulloj të tërë kërkesin e ti, shu që ka ofruar diçka më pak, që bëhet fjallë, më thënë, diku ke 10% Armando Duka, dhe 30% Me gjithë dhe këtu jemi nivele e shifrash dhe në faktë tifozët nuk duan të jetin për shifra, duan ndeshje. Për te jasajt. Unë besoj dhe uroj që De Bjazi të rinovoj, sepse ka bërë shumë për këtë kombëtare. Vullnetin e ka shprehur për rinovim, por kjo gjithë duhet vlerësuar se tekniku italian është kërkuar edhe nga ekipe tjera prestigjioze si apo e njëtësia. Nëse duam që kjo kombëtare të jetin, me gjithë këtë rinovim që i ka bërë De Bjazi duhet të vazhdoj këtë rrugë. Sepse u bëm, bëj një trajner, diçkat mirë për kombëtare, lëre e rëdi tjetëri, fillon nga fillimi. Po sigurisht, vullnetin betet, por tani kam betur në letra. Në kura janë teatër, fillon një shfaqje me regjizore, le për gjysëm, vjen një tjetër, që ka qërjetim. Në teatër. Kjo do thot që e paralemrove që do ikë është... E pra s'ka ndodhur. E paralemrove, mos e vërë në në presion. Êshtë takuar edhe një emër si zëvëndësuesit e Bjazit. Pakulti, nëjse. Pakulti ishtë trajneri rapidit të Vienës, që është si alternativë bëhë, dhe thejme në... Gjithmon tani dalin edhe ato që mund quen, jo nuk duhet i them fabrikime, sepse nuk duhet fyri kolegët, por janë gjithmon nuk është se mund mos këtë një të vërtet, në gjarje aludime ka, qëko... Edhe ka, edhe nuk ka. Ajo që unë duhet të them është që De Bjazi është në fund kontratës, dhe
gjitha agjencit nga gjithë bota e din që ato që meren me mërkatimin apo dhe marketingun apo dhe transferimet e lojtarve të trajnerve din që këtë buri është në fund kontratës dhe tani ka bërët një punë atje dhe na duhet dhe që që lafa, interesa, fjallë, mundësjet. Që është e ashtë, a i vetë personalisht është rëndësishme që e shpret dëshiren të qëndrojnë Shqipëri. Është histori tjetër nëse arin negociatën me federatën apo jo? Po, që është e vërteta, grupi është kompletuar, kombëtarja është rinuar në tërësi, janë thirrur emra shumë të rinj, mbetet pikpyetje Anan Januzaj, që po përflitet shumë, domethënë. Me ç'a lexova pak më deri dje ka refuzuar kombëtare në Belgje. Po Belgja e ka refuzuar kombëtare. Mbetet dy alternativa Angli-Shqipëri. Po themi është një shpresë e vogël që ne mund të arrijmë të një konkluzion me Januzajn, por që prapë të mbetet në distancë, përsa ishë një lojtar që tashme kërkohet nga Barcelona, vetë United nuk kërkon në ta lërë si lojtar, por në fund edhe Juventus nuk e poja pa mëndësime. Si më dalë, ndeshe të parë zyrtare për i të gollë. Emra ka pa fund mjetër, të pysim edhe zënjushën nuk di sa e ndjek futbolin, edhe të huaj, po dhe këtë të vëndit, ose sa kohë, komoditet të del për të parë dhe futbolla, kur ka dhe ekip kombëtare? Qiko, e rëndësishme është që ne do ikim vjen njërë. Kjo është rëndësishme, Fali. Kjo është absolutisht rëndësishme. Jo, kjo është absolutisht rëndësishme. Unë ndjek botrorin, jam një tifozit shmëndur e Brazilit, që do thot e ndjek e përjetori gjatë gjithë kohës. Kje parasyshme botrorin. Dhe duhet ikish Brazil. Dhe... Po, të shohim, po në dollën të ardhurat. Po. Dhe në gjdo ndeshe që ka kombëtarja, në gjdo ndeshe besoj. Pa parësi se si mund të ndodhin në gjërat, unë besoj e kam ndjekur edhe në stadiumin tonë. Madje kam kërkuar gjithmonë të kem vëndet tek tifozët, sepse jam një tifozë e rregullt, por që të them të flasë të njësësh... Jo, në në teknikë, jo, ato absolutisht po. Nuk e pretendojnë asë një moment, nardi është gjithësi, është një sporti, është një moment ndoshtë edhe relaxi, po edhe një moment ndoshtë lindë ndo një ambici, ore, edhe kur të del befas në ekran, ekipi kombëtare. Unë e kam ndjekur për të fundit me tifozlik kombëtaren, kur rrafëm Greqin njëre në kohë, pasa e filluam të merim ca goditje dhe kam një 10 vjetë që shqyve fare. Goditje gjithmon ne i kemi pësuar në fund. Dhe është e sigur që kombëtarja do humbi, që i që janë... Êshtë e njëta histori, është ripërsëritë të një vjetë. E gjithmon goditje të në fund. Skepticism një punë. Shiko, thell, prapë, sa do... Ju e një veshë me gjurat së tona. Me gjurat për kësë. E bugur, bravo. Besimi dhe realiteti janë dy gjera të patën për kombëtarën krejtë ndryshme, që është e vërteta. Nuk e di në dëgjuat edhe për letër në tifozve të cilët i kishë tërguar Januzet. Të themi... Lojtarëve shqiptarë gjuaj për zvizë për mos të luajtur me argumentin. Duke pak e egzagjeruar, po. Është pak e egzagjeruar, po i kuptoj tifozët, ata janë tifozë. Tifozët, ata i lidin gjithmonë, jo është do gjë mund lidet me çështjen patriotike, sepse ata janë shqiptarë, por rrethana dhe ndetyruar, janë profesionistë. Janë lindur një qytet, kanë bërë një zgjedhje shumë vite më përpara dhe kjo nuk do të thotë tani që do vish të luash në Shqipëri dhe s'duhet të luash në Shqipëri. Ajo ishte më tepër edhe për t'i vënë një trysni, edhe për t'i vënë përpara një sedres, në përshkruar që i bërë stafa. Ne si dalim pëndën. Por që... Në do dinim 0-0 do ishte arritje madhe. Arritje shumë madhe. Arritje madhe. Me gjitha të, fakt është që Zvicës si duhet vetëm një pik. Një pik duhet. Në këto dy ndeshjet që ka dhe mbyll historinë e saj. Besoj se dhe Zvicëra do kërkoj, vërtet është ajo që thua ti Gerti, por që aji barazimi 4-4 i Zvicërës mendoj se do përpiqet të korrigjoj atë gabim, po thejmë në thëveza, me Shqiprinë. Në korrigjoj e ndeshën tjetë dyre. Mbetet, se është diqka shumë, dhe më thënë, me habiqme dhe rediku për Zvicën, barazimi tira 4-0, 4-4, diqka e tjilë. Me gjitha të, në përsa i përket edhe njërë letës e tifozve, kontuarja zvicëriane ka mbajtur heshti mediatike, nuk ka dhe nasë një reagim, asë i pronuncim, absolutisht. Ndërkoj që trajneri, më falë, arbitri, kësaj sfide është Pedro Proença, portugezi 23 vjeçar, cili do të arbitroj sfiden e së premtës. Ne ka gjykuar sfida shumë të rëndësishme, dhe ka ndënë në rëndësine veçante dhe institucionet. Ne jemi thuaj se në minutat dhe fundit, por më shuaj një kureshtje që për te punës
me informacionet e sportit dhe kronikat respektive, çfarë impakti ka edhe moderimi si moderator lajmesh? Ka emocione vet, sigurisht. Ka emocione vet? Të punuarit, thjesht të punuarit në televizion është diçka shumë fantastike, shumë e bukur. Çka ka një trashëgimi e shumë të çmuar. Sigurisht. Edhe kjo është e rëndësishme. Sigurisht. Sepse nuk mund të evitohet kurseci dhe jeni në prag edhe të një produksioni të ri. Po, sigurisht. Së shpejti do të fillojë edhe emisioni sportiv i mbazitës, cili do të jetë dy herë në javë. Do të titullohet vetëm sport, për të tjerat pastaj. Për të tjerat i mbetet në ekranit, në një farë mënyrë i mbetet ekranit. Nardi është regjisor. Faleminderit. Ndoshta është thjesht për batut, por kur parashikohet hyrja e re për lexuesit ose për produkti i ri diku nga viti tjetër? Jo, është produkti i ri. I ri. Jo ky që ke nxjerr tani në shtator. Kalam 2 vite pushim vetëm. Pse është i rregull? Është i rregull? Po jo, un po. E ke rregull personal? Po, rregull personal, do të thënë maksimumi 2 vjet. Në 2 vjet mjafton në kohë e pjekur për të përfituar produktin. Sa ndryshim nga nenes dhun pushim fare. Do të thënë që ndryshimi është shumë i madh. Kam 3 muaj që po bëj pushim, edhe me se po pres ditën e parë që do të nisë provat. Ditën e parë, dhe ju niseni për një herë për viset shqiptare, për të dhënë aty impaktin e asaj jo bukuroshës, thishte titulli tjetër në komedis me ato dy me zonjën zotrin që kishim këtu. Ai duhet t'ia e bukur. Ai duhet t'ia e bukur. Ai duhet t'ia e bukur, por ne kemi diçka më ndryshe. Mirë, po nisë të ndën, unë nisëm të premten. Të premten, absolutisht po. Shohim edhe shkurtimisht programin e ditës, sepse jemi thuaj se drejt mbyrjes, jemi në limitet kohore. Programi ditës sot ku ja edhe për cilët grafikisht në përmjet regjis, e ritheksoj edhe njerë që sonde në orën 23 është emisioni Prizm i kolegut Aleksandër Furgji, debati politik i cili këtë edicion dhe këtë sezon ka shtrir me dy herë një javë, debati politik i ditës së në orës 21, ditën respektive, por ka ardhur edhe ditën e mërkur në orën 23, sot në orën 23 pra me tëftuarin, Ministrin e Punëve të Jashtme, zotin Ditmir Bushati, në studion e kolegut Furgji. Kisheni për regjin? Unë do të falenderoj tëftuarit, absolutisht, ishte në regull, sepse e tillë është ndërtuar edhe puna në stafin e televizionit. Te titra, pa ty është, një zorë, në të sësishtë të ishte piloti automatik atë. Falenderoj ju të nderuar të rishikues që ishit me ne që nga debati politik edhe batutat e panelit më parshëm, por edhe tani duke e zbutur pak duke ardhur tek ajo pjesa e këndshme që referohet fundjavës dhe agjendës kulturore. Vazhdoni të shkoni jo vetëm në stadium, mbi të gjithat për të parë Shqipëri-Zvicër, por edhe për të parë një brez të ri, shumë interesant, shumë ambicioz dhe që ka një premtim dhe ka një pritshmëri që ndoshta kjo do të konfirmohet në Vjenë. Mirupafshim.